Andres Iniesta është shpallur lojtari më i mirë i Euro 2012. Mesfushori spanjoll u zgjodh nga një komision teknik UEFA si përbër prej 11 antarësh, si futbolisti më i mirë i gjithë kompeticionit, pasi ishte zgjedhur edhe lojtari më i mirë i finales së fituar nga Spanja 4-0 kundër Italisë. Nuk ka dyshim që Iniesta ka qenë një ndër lojtarët më të mirë të Spanjës në këtë eveniment, nisur edhe nga fakti se Xavi Hernandez, një tjetër yll i këtij ekipi, ka pasur disa luhati në formën e tij sportive gjatë turneut. Triumfi në European me Spanjën dhe marrja e titullit lojtari më i mirë i Euro 2012 mund t'i aprugë Iniestas edhe për konkurimin për topin e ardh, ku kandidat tashmë të njohur janë Messi dhe Ronaldo. Kujtojmë që 28-vjeçari Andres Iniesta kishte qenë decisiv edhe në botërorin e 2010-s, me golin e shënuar në çastet e fundit të takimit kundër Hollandës në finale, por nuk arriti të marrë dot topin e ardh. Ndërkohë UEFA ka shpallur edhe ekipin më të mirë të përbërë nga 23 lojtarë në këtë European. Për Porto janë përzgjedhur Buffon, Casillas dhe Neuer. Për mbrojtjen Piqué, Cointreau, Lam, Pepe, Ramos dhe Jordi Alba. Në mesfush De Rossi, Gerrard, Busquets, Xavi, Pirlo, Ozil, Xabi Alonso dhe Khedira. Ndërsa për sulmin janë përzgjedhur Balotelli, Fabregas, Ronaldo, Ibrahimovic dhe David Silva.